këtij komisioni kanë bashkëpunuar me ne për hetimin që na ka ngarkuar kuvendi. Ajo çfarë juve lexuat e tregon fare qartë që raporti votohet. Dhe me çfarë shoh ju keni një raport. Nëse doni ta lexoni dhe të votojmë pasi ju keni lexuar, patjetër që mund ta bëjmë të gjën, po ju paralajmëroj që nëse raporti që ju keni përgatitur është ajo që ju keni thënë gjatë gjithë kësaj veprimtarie të këtij komisioni, do të jetë raporti i pakicës, do të jetë mendimi i pakicës. Për shkak se raportin e komisionit të përgatitur nga ekspertët, dhe informacioni që unë kam është që ekspertët kanë punuar në dy këndvështrime të ndryshme, dy ekspert kanë përgatitur atë raport që ju do të lexoni dhe që nuk jo domosdoshmërisht ka mbështetjen tonë. Kështu që ne kemi një raport të përgatitur nga një grup tjetër ekspertësh. Nëse juve doni që t'i hidhni në votim, ne vazhdojmë me votim. Nëse ju doni të lexoni raportin e përgatitur nga ekspertët tuaj, mund ta bëni këtë gjë. Por që të quhet raport i komisionit, duhet të marri vendimarrjen siç e lexuat edhe juve, dhe është vendim përfundimtar. Ai raport që merr vendimin përfundimtar të këtij komisioni quhet dhe raporti i komisionit. Ai që po lexoni juve mund të jetë mendimi pakicës. Tani ju zgjidhni dhe merrni se si doni që ta bëni këtë punë. Tani nuk e kuptoj dot cili është ky grup ekspertësh që ju ja u sjellën, ose u sjellën ta që kanë pas interes për të bërë modifikimin edhe ndryrën dhënat e timsit. Ky komision ka katër ekspert, nëse kanë qëndrime të ndryshme dy ekspertët, e i pyes tani. Unë përlexoj ligjin, ju thoni paraprakisht se keni paragjykimin, keni ardhur të mbroni palishmërinë këtu dhe prandaj bëni ku diun cirqje që nuk ju shkojnë. Po lexoj prapë, përgatit raportet përfundimtar. Pas përfundimit të hetimeve, kryetari i komisionit paraqet raportin përfundimtar të hetimeve, i cili përmban konkluzionet e hetimit, provat që kanë çuar komisionin në këto konkluzione, si dhe propozimi për zgjidhjen e çështjes ose masa ndëshkimore për persona përgjegjës kur ka tillë. Raporti përfundimtar shoqërohet dhe me planin e hetimeve, si dhe me aktet e ekspertimit që mundin bërë. Kur komisioni pas përfundimit e hetimeve çmon se zyrtar me imunitet plotësojnë kushtet për shkarkimin e tyre, propozon fillimin e procedurave të shkarkimit. Kur këto procedura kanë filluar, i mbështet ato me konkluzionet e hetimit. Raporti përfundimtar miratohet nga komisioni me vendim përfundimtar. Pra, nëse anëtarët tjerë dhe ju keni mendime të tjera që mund t'i shtojmë në raportet përfundimtar që kemi bërë, jemi të gatshëm të diskutojmë dhe të miratojmë një raport, se unë besoj që dhe ju jeni në anën e ligjit, nuk jeni në anën e palishmërisë. Të dy versionet, njëri bën raportin, tjetri mendim pakicë, të dyja këto diskutohen pasi të lexohet. Dhe mendimi pakicë sipas nenit 21, nëse ju keni mendim ndryshe, pjesërisht ose të plot me konkluzionet e raportit përfundimtar, përgatitini me shkrim mendimet dhe të bashkëngjitim këto tek raporti përfundimtar. Pra, kjo është ajo që na përcakton ligji, ne nuk do ta tejkalojmë dhe nuk do ta shkelim ligjin që të përfundojmë siç fatkeqësisht mund të përfundojnë njerëz që e kanë shkelur ligjin në këtë ndryrë. Kështu që do zbatojmë një më një siç e parashikon ligji, çdo mendim që ju mund të keni, se ju ku e dini ose cili është raporti kur thoni nuk keni interes. Nëse kanë ekspertët, jo një grup ekspertësh, po dy ekspertët që keni propozuar ju për qendrën e komisionit, apo dhe të gjithë bashkë, të na thonë paraprakisht nëse kanë gjetje për para se unë të lexoj raportin, ti përfshi, ndërkohë, ose të presin, të lexojmë, pas e bijem dakord. Po. Zoti kryetar, unë e kuptoj shkatësin tuaj procedurale dhe ju përgëzoj për këtë akrobaci të radhës. Ajo çfarë po ju thosha dhe po ju o përsëris është, unë kam përpara një raport të përgatitur nga 8 anëtarë të këtij komisioni.
komitet antar të këtij komisioni kam përgatitur këtë raport që un kam përpara. Patjetër që ja u vendos në dispozicion, ja ku e ke? Kështu që juve, nëse keni një raport që e keni përgatitur ju të pest, dakord, por unë po ju informoj, në zbatim të ligjit, tetë antarë të këtij komisioni kanë përgatitur këtë raport. Nëse juve doni që të lexoni raportin ton dhe të miratojmë të gjithë së bashku raportin ton, ja u vë në dispozicion, por do ta lexojmë përfaqësues të këtij që në këtë rast jam unë, zëvendës kryetar i ngarkuar nga grupi për të lexuar raportin. I ngarkuar nga tetë antarët komisionit. Nëse ju doni që të lexoni një mendim që e keni përgatitur ju të pesë, mund ta bëni këtë gjë dhe mund të filloni, mos t'i ham kohë as ekspertëve, as qytetarëve, kushdo që na ndjek dhe më shumë kolegëve këtu që kanë nisur këtë ditë duke nisur nga antarët e komisionit sigurisë që në orën 9:30. Faleminderit. Lere më jeni këput. E keni nis. Tani që të bëj një me gjëra fjala, pse nuk erdhe sot në komision sigurisë? Ja do them tani, sepse ju e dini, meqense më pyet edhe ku kam kalu ditën, se duhet t'ju them gjitha, ju e dini që e keni vendosur këtë komision, e keni tendosur në kushte ekstreme dhe për të përgatitur një raport përfundimtar për komisionin brenda 2 ditësh, ndërkohë që duhet të shfletosh më shumë se 1000 faqe, duhet të rrish ditë dhe natë për të marrë me raportin, siç edhe e kemi bërë, sepse ne kemi nisur këtë punë me seriozitet dhe do ta përfundoj me seriozitet, duke i dhënë publikut, institucioneve, por dhe kujdo që është shqetësuar në lidhje me këtë ndryrje, një raport i cili është dinjitos për punën e komisionit dhe ju nderon edhe ju. Tani ju thoni që kemi pak më parë thatë një grup ekspertësh, tani thatë që e keni përgatitur ju 8 deputetët. Vendosja në dispozicion komisionit, se mbase bijem dakord. Dhe nëse bijem dakord, ja u citova në enin 20 që thotë që raporti përfundimtar lexohet nga kryetari i komisionit. Na i vendos në dispozicion, ta shojmë, ose do, me qenë se keni përgatit ju të tetë, ka një draft, tani t'ju pyes me qenë se më thatë zonja Dhima, jeni dakord ju me faqen 15 raportet që keni përgatitur vetë me rekomandimet? Fjala për ju, zonja Dhima.